koherencën e ke. Pavarësisht se do të kemi pasur afrime dhe largime. Sa të më japë i madhi Zot, frym do të jem këtu që jam dhe unë nuk e këmbej lirinë time me asnjë karrikë të qel për ku do që të jetë. Tashti. Na kam 27 vjet në opozitë nga 97-a. Po e nis, po e nis nga. Edhe me 8 vite të qeverisës Berishës kam qenë opozitë. Po e nis nga fundi se do kemi kohë të hym edhe tek pjesa më përpara. Ndërkohë mbaj mend kemi qenë bashkë në një bisedë në studio dhe ka thënë që u afrove me Berishën sepse dhe me grupin e rithemelimit sepse Berisha erdhi tek ato qëndrime që don u reflektuan tek qëndrimet e tua. Tani duket sikur është larguar prap Berisha, po kema afër Bashën në qëndrime. Pse nuk afrohesh dhe me Bashën? Po ta shpjegoj. Po të mos kërkonte njerëz publike ku vendi 30 prillit kur un kam kandiduar dhe jam zgjedhur antar Këshillit Kombëtar për lehtësitje kolektive djegjes mandateve. Dhe bën rezolut dhe për praktisën e pushtetit lokal nuk do të shkoja. Qartë. Pra ishte këto, ishte ndryshimi qëndrimit atyre. Po, nuk kam parë sot që po flasim që të ketë tjetërsuar qëndrim Këshilli Kombëtar ku bëj pjesë që thotë do të praktisë zgjedhjet prapë ose do të djeg mandatet prapë. Nëse e morin këtë nis nuk më shef aty. Jo, po ndërkohë ti je kritik sepse thua që ata kanë praktisur një rrugë dhe janë afruar prapë me un jam kritik. Por ose jo kritik, po un nuk pëlqej, nuk përtyp dot çdo lloj palaçoje dhe çdo lloj akrobacie politike që është teatri vështirë 34 viteve. Pra un mes pragmatizmit dhe dignitetit zgjedh të dytit. Ndoshta e kam gabim, por kyllsoj. Po tani kush është pragmatik? Se më duket sikur e kufizosh njerëzën te Gazbardhi dhe e kem atë inatin. Është un kam 34 vite te ky subjekt politik, Gazi ka 32 vite jetë. Që ka ardhët. Mere me gazin e 35. Po 32, se 4 vjetë nuk quen do djepes. Si, pires 8 vjetë nuk quen. Shumica këtyre që bëjnë si politikanë dhej, klasën e para ka marru në djepe, e mërën kam klasë 2. Ta. Shumë që mu vinga një student e dhejtorit në ndhejtës, si antikomunist, nga i që kam hangi më dhe mui bukmi, se ja spion i sigurimit, kam bo betej për të hapë dosje e spion. Nuk kanë guxuar. Por e kush janë vjaksat? Këtë kam pyetur unë. Pra, këta që erdhën 2 vjet e gjysë vërdall, si ajo na përbrek, për t'u faktorizuar në politikë, e kupton për çfarë ajo na përbrek apo? E kam parasysh për çfarë. Jo, e shqiptarët të kuptojnë në ajër. Po, ashtu. E ajra është ajo që vjen na përbrek. Kështu që edhe vit tash. Si? Ka të tanga tani, jo vetëm brek. Pa problem. Okej. Kthehemi te biseda, mos zgjeroni në detaje. Jo, mirë e ka katorin. Kthehemi këtu. Unë jam kundër atyre me gjithë fuqinë që më japin mallin. Kthehemi këtu. Kthehemi këtu se është dieta i Çerekut. Pra, po dakord, që vej pullt kuqen nëse e kam kapërcyer. Pra, të vish 2 vjet e gjysë vërtall. Për të faktorizuar. Duke spionuar edhe shokët në gjirizat të ambasadave, edhe një tjetrit. Edhe të më shetë si sukses sot një lëmosh që t'jep Rama, kjo nuk përbën në lajmë për mu dhe për ata që njajtë me tipin, karakterin, qenjen demokrat dhe antikomunist si Myslim Urrizi.